dhe kipin kampion. La bet në endë ndërkohë, po besoj që regjia e lëjka disa video, unë kam arrit me po që ka qenë edhe këngëtari Ledri Vula edhe po. Don Gjoni, është vjellu një mitësore, po. Nëse veç i thuhet pikrish kështu edhe me styre, kështu që ka pas do tëtë edhe interesim ose edhe këtu loja jënë vajtet nga artistet. Po, na, tash du me pas rasin që me falindru edhe Ledrin edhe Don Gjonin, cilë përveç që janë përkras të Gjirava 50 Masters League, janë përkras të komunitetit edhe CSGO në përgjithësi. Në sezonin e parë kemi pas një ndeshje show match në mes të ekipit të Ledrit me disa lojtarë profesionist edhe Ledri që luan edhe vetë, edhe në anën tjetër Don Gjoni i cili po ashtu është një nga lojtarët CSGO edhe disa lojtarë profesionist. Në këtë sezon, për shkak që kemi pas më shumë angazhime me ndeshje, nuk kemi mujtë me pas show match, po që Ledri ka performu për gjithë të pranishmet që ishin në salë dhe gjithë ata që na kanë ndjekë për mes Gjirafa videos. Dhe ai si për kras i komunitetit ka pas shumë dëshirë dhe e ka bu me shumë qef këtë punë, që që në prape falenderojnë për komplet ndimën që po japë e-sportit në përgjithësi e CSGO si në veçanti. Po, Labati sa është kështu fans e izjartë i këtyre lojrave. A e gjenë vetën 24 orë, a jo? Po, Labati është fan si sportit, si pike parë. Edhe në këtë rast ka qenë lehtë për mu që edhe me pas mundësinë, kur më ka japë mundësia nga Gjirafa në këtë rast që me qenë njëri nga antarët që punon kohën, pjesën më të madhe të kohës së punës në e-sports dhe në zhvillimin e e-sports në Kosovë, kom pranu me shumë qef, për shkak që si që tash edhe ma herët, jem vetë fan si sportit, e konsideraj vetën si fan si sportit, dhe tash e gjej vetën duke pa ndeshe të caktume, kjo edhe për qefin tim, po të njëtën ko edhe që me përgatit, me përmirësu ligën, me i përcjell ekipet të cilat janë duke zhvillu ose korë suksesin ndërkombëtarisht, që të bëhen pjesë e ligës.